Analistët e konsiderojnë fitoren e Donald Trump si mjaft të veçantë për të vepruar, ndryshe nga herën e parë si kreu i Shtëpisë së Bardhë. Drejtoresha e Institutit Chatham House Thinktan, Bronwen Maddox, e sheh Donald Trump më të përgatitur për të arritur qëllimet e tij sesa në mandatin e tij të parë. This is an extraordinary political victory. Kjo ishte një fitore jashtëzakonshme politike. Në mandatin e tij të parë, Trump ishte në përpjekje për të gjetur se çfarë duhet të bënte, por këtë herë ai ka qëllimet e qarta. Ajo mendon se konfliktet në Ukrainë dhe lindjen e mesme mund të ndjekin në rrugë të ndryshme pas zgjedhjes së Trump si president. Trump's been a big supporter of Israel. Trump ka qenë një mbështetës i Izraelit. Jam e sigurt që Netanyahu është i kënaqur të shoh Trumpin dhe jo Harris në shtëpinë e Bardhë. Trump e tha përsëri në fjalimin e tij të fitores se shumë krenar që në mandatin e tij të parë nuk filloi asnjë luftë e re. Ai dëshiron të jap fund konflikteve për momentin. Për analistën, Europa nuk mund të bëjë mjaftueshëm përfshirje dhe Mbretërinë e Bashkuar për t'i dhënë Ukrainës sigurinë për të penguar Rusinë të vazhdojë konfliktin. Po ashtu, sipas saj, presidenti i ri i SBA-s mund të ndryshojë qëndrimet e Britanisë dhe Europianëve ndaj Kinës.